unë gjithmonë e cek atë dhe nuk e lë ana që mendoj edhe besoj shumë që njeriu në çfarë frymë meritet edhe ashtu krijohet si njeri. Qoftë dashurinë që e fal, qoftë vetbesimin që e ka, qoftë për krahjen apo ndihmën që e hap tjerëve. Mendoj që brumi kryesor vjen nga familja. Kështu që ndoshta kjo pjesë kohëve të fundit që e ceke, ndoshta është edhe më për shkak rrjeteve sociale dhe bëhet më publike, më publike, por që un prej se mbaj veten mend, nuk po them kam ndihmu të tjerë, se më duket kjo fjalë pak po kam përkrah njerëz të cilët kanë pas nevojë. Tani prej se jam bonan, po duqe këtë frym, të cilën edhe mua ma kanë dhënë gjyshja ime, prindëmi, me trashëgu edhe te Helena. Ideja për disa organizime ma personale për festimet e ditëlindjes në Helenës. Ka ardhur thjesht se Helena në pandemi e festoi ditëlindjen e parë dhe vërtet ishte një situatë shumë e rëndë emocionale për gjithë ne, edhe unë duke marrë parasysh edhe pa qenë anë, gjithmonë i kom vizituar ata fëmijë dhe i kom përkrah, jo mundu sa do pak kohën time me nda dhe më organizu mes shoqënisë time. Shumë gjana nuk i kom bërë publik, por që sepse kom besu që njeri duhet me ndihmu edhe jo mos me bo. Mirë po, këto rjetë sociale, ta që jam marketing i bardh, ka vërtet një ndikim shumë të këshoqnia. Unë këtë kam fillu me bo pasi që më kanë kërku prindrit, edhe vetë ndoshta disa persona nga QQK apo persona tjerë organizatat ndryshme të cilat i kam përkra, me bo publike që edhe njerës e tjerë ndoshta... Që një inspirim, me sigurim. Pikresht, inspirim edhe thjesht unë e thëmë kanë djerë mjau kujtu me bo diçka se ka shumë njerë që në human dojnë me bo punë vullnetare, por jeta dinamike, edhe një vena bon me haru, po, edhe thjesht ndoshta ti e si një farë loj rrugë që atëve mi thonë, okej, kjo është ideja, hajde po bojmë diçka të mirë.